fshatin Radavs te burimi drinit bardh. Para kërësisht neve këtu na duhen një javë prodhim. Këto dy javë të arshme, produkti ka më konë i përfundum edhe i montum në Zvicër. Këtë është një projekt që ka sjellë shumë të mirë atij vend. On a fait le nécessaire pour avoir une qualité suisse, mais fabriquée au Kosovo. On a fait deux mois après tâche, c'est plus de gâche, mais le client est mûlé de me rendre me bon. Tu y es min fshatin Gjimel, afër Lozanës, në Zvicër, domethënë. Produktin që e patëm nis prej Kosovë, veç mbrimi në Zvicër. Tu e kemi pllakën që e kemi përgatitur më herët, edhe domethënë brenda këtyre dy ditë bëhet montimi i objektit. Kështu që një periudhë shumë shkurt klienti është i gatshëm për me marrë me banun në shtëpinë e vet. C'est une maison de 200 mètres carrés en deux étages et pour habiter là-bas avec nos deux enfants. On est là pour ça, pour voir le matos qui va être posé, voir comment ça se passe et puis ben, la confiance c'est quelque chose qui se crée sur le long terme donc voilà, mais pour l'instant c'est bien parti. Punohet puna atje, kvalitetin keni me pas me garanci onës këtu. Onda e parë, nuk mund me thonë krejt që është kosovare, se më thonë, furnizohem prej Austrije, furnizohem prej Gjermanie me elementet ndryshme të lëndësparë. Po puna si puna është kosovare dhe mund me quajt produkt kosovare. On est parti au Kosovo pendant un week-end, on a trouvé des locaux, on a trouvé du personnel, et puis trois mois après, les premières maisons bah, sortaient de nos ateliers au Kosovo. Me këtë klientin kemi diskutu shumë shkurt, mbrana 2-3 dite kemi vendosë për gjithë shka, është boleja ndërtimit, edhe dhe më thonë tash përgaditjet jënë bo këtu në vend, produkti jonë prej Kosovë kam rri, montimi bëhet shumë shpejt, edhe kështu që jemi këtë në regullë. À l'heure actuelle, nous sommes 6 personnes sur le site de Delémont. On a effectivement au Kosovo maintenant 12 personnes qui sont à la fabrication proprement dit de nos maisons. Et puis ben, on arrive ici à gérer avec le bureau, on arrive à faire entre 15 et 20 maisons par année. Maintenant, on est vraiment une bonne équipe, assez familiale, mais on arrive à travailler dans de bonnes conditions. Puis on a l'avantage d'être petit encore et de pouvoir bien discuter entre nous. Jemi determinum më marru shpia vetëm drunit edhe është diçka si është projekt për para shumë me të madhe sëtë. Këtu jemi në fshatin Radavs të burimi drinit bardh, një vend shumë i bukur. E kim zgjidh për me bo punën tonë këtu për shkak edhe bashkadhetarë tonë, shumita aty në vinë e vizitojnë këtë vend, është vend shumë i vizituar edhe kanë mundësi edhe me po edhe prodhimin, kanë mundësi me po edhe një produkt përfundum. Jo, shpesh na vinë në bizneset tila, qëfarë është biznes i Zotit Dysar. Si projekt është jashtëzakonisht interesant, është një projekt që ka sjellë shumë të mirë atij vendi, do të thonë territorit të komunës së Sopes. E kom pallë investimin, kuptimin edhe të fabrikës, po edhe maherë të njo, për me shifrave konkrete i kom pallë, do më në qakullim me të aktivitetin e tyre që kanë zhvilluar në këtë teren. Dhe, më do të të kontributi të tyre është jashtëzakonisht i mirë në zhvillimin në region. Diasporën e shikoj nga aspekti ekonomik, për arsye se diaspora duhet edhe po shërben si ur lidhse në mes shtetit Kosovës, si shteti më i ri në Evropë, dhe vendeve ku është e koncentruar diaspora jonë. Është e vërtet që ekziston një trend në rritje dhe ai trend besoj që është i mirë se ardhur jo vetëm për qytetarët e Kosovës, por edhe për diasporën, për arsye se Kosova i ka disa potenciale të mëdha investive, sidomos tregun e lirë të punës, popullatën e re, mandej diaspora i njeh traditën, i njeh kulturën,
tonë dhe kështu që janë lehtësi të mëdha për të deportuar në tregun vendor. Unë jam shumë, shumë I lumtur që punoj me shefin tim, që është shqiptar, po që jeton në Zvicër dhe funksionon atje, për arsye se na ka sjell një frymë të atjehit. Na ka sjell një frymë të atjehit, sidomos në disiplinë të rregullt, jo rigoroze dhe jo shtypse, po gjithçka komunikative edhe e rregullt, që ka ndikuar mjaft pozitiv jo vetëm tonë, po edhe për të mundorë tjerë. Mon rapport avec le Kosovo a énormément changé parce qu'effectivement avant je connaissais plus les personnes habitant en Suisse. Maintenant j'ai la chance de me rendre au Kosovo tous les 2-3 mois. Je parle encore pas la langue, mais c'est pas grave, ça viendra. Mais effectivement, j'ai découvert une mentalité très chaleureuse, très respectueuse, parce que chaque fois que je me rends au Kosovo, j'ai des employés là-bas. Voilà, même si j'arrive pas à parler, je sens un remerciement dans le regard. Këtë produkt e kemi ble të gatshëm në Kroaci në periudhë 3-4 vjeçare. Edhe kemi po një moment që është e arsyeshme me ardhë me hap fabriken këtu në Kosovë, me bon prodhimin këtu, me ndihmu pak edhe vendit tonë, me ndihmu do familjeve, me shtit do njerëz të punë. Në prodhimi kemi 11 persona që punojnë në total, jemi 14 persona. Në Kosovë apo edhe në NAPEJ, problemi më I madh që është ai punësimi të rive. Ta kanë punësu një numër të mirë të punëtorëve, me paga jashtëzakonisht të mira, dhe ajo ka domon efektin e vet në mirëqenjen e banorëve apo qytetarëve të Republikës së Kosovës, konkretisht në këtë rast të pesë. Përparësi këto është punohet 5 ditë në javë, do të thonë 2 ditë jam pushim e shtunë dhe diela. Orari punës është 8 deri në 5 me një orë pauzë, pauzën e drekës, sigurimet I kem të gjithë punëtorët, sigurimet shëndetësore, do të thonë në rast të aksidentit në punë këtu po edhe jashtë punës. Të gjitha kontributet paguhen me rregull, të gjitha mjetet që lat neve na takojnë janë gjithçka në mënyrë legjitime dhe janë që shkojnë përmes bankës. Tash kemi produkti që është në linjë prodhimit, është një produkt që ka më shku në Zhimel, afër Llazanit. Parafërsisht neve këtu na duhen një javë prodhim, transporti, rruga, vetëm besoj në këto dy javë të ardhshme, produkti ka më konë vetëm ka më konë I përfundum edhe I montum në Zvicër. Këtu ne në Zvicër tash kemi edhe tjetër ekip, po që nuk ndërlidhet me ekipen kosovare, ekipen e montimit, që du më thonë çdo produkt që vjen prej Kosove montohet prej të njëjtës ekipe dhe finalizohet prej të njëjtës ekipe, kështu që fuzionohet shumë mirë Kosova me Zvicrën dhe nuk kemi kur farë të loshë. Edhe klienta ku t'ju spjegoj si vjen për Kosove, dison është diçka për mua, alo më do këtë qudi, se nuk e kom pas onër me për unë në shpikë për Kosove kur për para. E, ajo është, për shtatë është gjonë naturale me spjegu për mua, si është një shpikë vjen për Kosove, punohet në Kosovë. Personelman, jo, aucun souci avec ça, aucun, qu'elle vienne du Kosovo, de Pologne, d'Italie, Allemagne. Franchement, tant que la maison elle est bien, j'ai aucun souci avec ça. Alors avec cette maison, nous sommes vraiment très contents. Hein. C'est une maison au Saturbois qui est arrivée donc toute fabriquée. Elle est arrivée avec deux camions. Le premier jour, ils ont construit tout ce qui était autour, les murs, et le lendemain, ils ont fait le toit. Donc c'est très impressionnant à voir. Hein. Alors voici le salon avec cuisine ouverte. Ça, c'est vraiment très agréable. On a fait le nécessaire pour avoir une qualité suisse, mais fabriquée au Kosovo. Parce qu'effectivement, en Suisse, on y a encore cette petite made in Suisse. Voilà, j'achète quelque chose, je veux quelque chose de qualité. Donc nous, on doit veiller à faire la même chose au Kosovo qu'on ferait en Suisse. Simplement, effectivement, c'est juste la main d'œuvre qui change. Il y a les kilomètres, il y a la distance qui fait la différence. On a pris contact avec l'entrepreneur. Ensuite, il y a eu un architecte qui nous a fait sur plan. On a pu modifier ce qu'on voulait sur les plans. Et après, on a pu commencer à choisir au fur et à mesure les matériaux. Et c'est là que ça venait vraiment intéressant. Il n'y a pas de différence entre une maison fabriquée ici en Suisse
ou au Kosovo. C'est exactement les mêmes produits et c'est quelque chose qu'on gère pour ne pas être embêté après ici en Suisse. Shtëpia me skeletri druni, këto që i punojmë na, kanë një gjithasht në mod këtu në Zvicër, çka ka avantazh është që është super mirë e izolume, edhe klienta tonë, tash, do më thonë, edhe zvitrant mentaliteti i tynë është me kursy. Presoj që në të ardhmen edhe tek ne në Kosovë, ka me pas kërkesa dhe njerës kanë me menun njësoj që kur që shpo mendojnë tash evropian. E këtu që me punu edhe në Kosovë, se jo? Forma e angazhimit se diasporës tash në zhvillimin ekonomik të vendit kanë rru. Nuk është më e forma klasike si për mes remitenza që kanë bajt dhëmonë familjet e vetë, dhëmonë është bindë dhe veç e forma për dinë Kosovës, apo është vetëm e investimi për mes bashkë investime ndryshme në kapitale më të mdoja, në por e të cathume. Unë nuk iftoj diasporën që të vinë të investojnë për shkak të qytetarëve të Kosovës, po pikë spari për shkak të vetë atyre, të cilët mund të vinë të investojnë dhe të krijojnë profite për veten e tyre. Dhe njëkohësisht profiti i tyre është përfitim edhe për qytetarët e Kosovës, të cilët gjejnë vende pune edhe për shtetin e Kosovës, për arsye se ata paguajnë taksa për shtetin e Kosovës. Edhe unë ndina shumë mirë që të paktën një shqiptar nga këtu ka marrë një uri edhe një diapazon nga jashtë dhe na ka sjell këtu. Pa emocioni është shumë më mirë se tash na shqiptarët jemi pak edhe më patriot sikur disa prej kombeve tjera. Edhe nina shumë mirë, kam shumë qef kur njerëz flasin se po vjen produkti prej Kosove, kanë filluar edhe disa mahall, se ka mahall që kemi punuar shumë shtëpi. Edhe pithirin Kosova e vogël ose diçka tillë, më thonë është ndjen shumë e mirë. Il y a une certaine fierté par rapport aux Kosovars qui eux expatrient en Suisse, parce que d'habitude c'est le contraire, on est fier du chocolat suisse ou des montres suisses, mais là c'est un produit kosovar qui est livré en Suisse et oui, je peux dire que le mélange fonctionne bien et on est content à l'heure actuelle de cette relation kosovo-suisse.